أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلما لينت ولا دريمت أقيمة الله عز وجل صلى الله عليه وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وأشهد أن لا إله إلا الله جل وعلا شوقي ترفع من دي شوقتي ستير بسني نبي جزا الله شر إبصار من دي تنين جكيمة ndëmuar në gjënuza gjënuse, jemi në legjëratën e rabës për në rabës të të rabis, ku jemi në kje komentuar ajetet e agjërimit. Kemi arritur të ajeti i fundit e agjërimit, ajeti 5 me rabë, por që kjo ajet është edhe më i gjatë aspektin e shkrimit e lezimit, edhe më shumë ka dispozite se sa ajetet e tjera. Për të syve, kjo ajet, apo komentimi i këti ajetit, në më të thotë më shumë i gjatë se sa ajetet e tjera të zakonshme. الله عز وجل في الآيات ولا تباشرون ما أنتم عنيفون في المساجد مسعوا أفهم إبراهة توايا براءة مشروطة توايا كوي من إتقاف ضدنا جميع نرمالش إتقافي بغدنا جميع ناتو جميع سيدة جميع فالت بسو نماز هذا فالت نماز جماز إتقافش إبادت إيروبي كاشي صوتي جنوالا bëhet për qëllime të ndryshme si për ta qëtësu zemën, si për ta përmisu zemën. Dhe normalisht, dikau për dhëtë të izolosh, të vesëquosh në gjami, me të vetë në qëllim për ta adhuru dhe për ta njësu Zotin Gjellewala. Nuk e rezu kuptuat atë në hanë, pas ta i nuk e kohë të hoa, nuk e rrë ka thonë në asë në gjellë që Zotin Gjellewala me të dhonë të mirë në kësaj botët e botës e tërë. Normalisht, itikafi është përmend në ajetin e agjërimit dhe jep sinjal që është e pëlqyeshme sipas njerëzimit që të jetë agjërushëm për të hyrë në itikaf. Bëhet fjala edhe pas Ramazanit, se në Ramazan zakonisht muslimanët agjërojnë me përja shtim të atyre që janë të sëmurë. Ajeti nuk ka mundësi me agjëru, për shkak sëmundjes nuk do thotë që ai nuk i lejohet me hyrë në itikaf. Normalisht edhe ky sunet pak e hiq praktikohet nga muslimanët dikush për shkak angazhimeve, dikush për shkak kohës, dhe normalisht rrallë kush e praktikon këtë ibadet. Po që vetë i pejgamberit alayhis salam që i dërguar Allahut, ka bërë itikaf 10-ën e fundit të këtij muaji i bekuar të Ramazanit. Dhe vitin e fundit para se të vdekë alayhis salam, pra ka lënë në itikaf në 20 ditët e fundit të muajit të bekuar të Ramazanit. Dhe ai cili do të thotë rënë në itikaf apo izolohet në xhami, normalisht është izolimi për të bërë muhabet, për të bisedu, por është izolimi që dhe në Afrikë dhe Kallahu Azza wa Jall me ibadetin nga më të ndryshme. Për para, e kemi pas mështirë të ndoshme në itikaf, nga se ka qenë problematike se s'ka qenë edhe kush në është arhejë këndarë, për të qëndru njerëzit në itikaf, dhe se sot kemi të thotë kushe, i kemi mundësi për të lejnë në itikaf. Kur fillon itikafin, itikafin zakonisht i përgjithshëm. Fillim e barim, fillimi ka fillu në 19.21 të këti muaj kërkuar Ramazan dhe pastaj përfundon të thot me 19 e fundit të Ramazanit të thot që të nesër në është Bajram. Mirë po djetarë nga mund që nuk për e ashtim që mund të shmarit të kohë përse s'ki mund si me një tonë këtë dit edhe gjithë këtë kohë mund shmarit vetëm dy orë të zaktumë apo një orë të zaktumë e vetëm e mund jetë. Ose për shumë në ki falë të lekën, por do me një të kohë më një të këndim. Normalisht këtë kuaj shumë thonë duke bërë dua, duke lutë Allah në zëgjel, dhe ata të cilët rrinë gjami, e presin namazën dhe namazën qëtër, i shkruhet se vabë su kurse jo duke falë namazën edhe nësa ajo është duke fëgjet në gjami, edhe nësa ajo është vetëm duke bërë dhekën. Po përshkak që të njëmit në gjami, i shkruhet se kurse vabë duke falë namazën dhe të në file. Pasta i melejtë e Zotë Gjelluara, pra ta që i zonuar në gjami, pra bëjnë dua që Allah usë përnë tala, me e mbit gradët dhe të njohë dhe në ahiret. Normalisht, aje cilë e po njëtë me imit i kohë dhe që në fundit, nuk delë, dhe dhe të brejt i kohë për posë rastet të zekonshme, apo e jasë zekonshme o fjole. Për posë përse të ndohë në një smuj, me të shkune ambulantë, në hospital, për posë të ndohë në një vdekje, apo ndohë që në gjagirë në kohë për të pasru, ndohë që zhohë dhe që në të beqeni për pasra, atë e lejohet për rastet të zekume. Ose nëse s'ka kush mjë asilë në sufyje, s'ka kush mjë asilë e iftarën, dhe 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 dhe
saktë Musa inaugurit të njerit me dhënë me dikafër për të abnerë ushimin apo për të abnerë edhe pijen. Me po, me që ka kush menese, sot e lhamla kemi njerës, kemi familjarë të cilët të dhëtë levizim edhe nuk në eshim në gjenje me kry këto shumëbime, vetë me kry kjesë vetë të pigamet, ali se dhe të oselam. Kuptohet i dikafër për të është edhe për grajve të përbura, të dhe pas këtë kohë ku thotë të mundësia e qëtërimi grave të përbosh apsia, ku edhe mundësia qëtërimi burave edhe për të përbosh apsia. A ne nuk lehet me dalit i papi i kafe dhe thotë përbose me arsyet të përnumër dhe ju se t'i kuar nga shëriat të islam. Nuk lehet dhe normalisht me dalit i kafe të qovë për qështje të biznisit apo dhe kishka këtë. I t'i kafe është presimente dhe të vërtetuar me shëriat islam, ose në t'i fort që ka praktiku me nga meja risi dhe të sëram, dhe normalisht për i t'i kafe dhe normalisht bëhet për madhrim zotin e jo marrë njerës dhe me të njësitu. Jo marrë me të njësitu njerës edhe me kalu kuën në i t'i kafe dhe në abet edhe në qishën të kota, por a i si t'i vendos me u izolu në gjami. Me i t'i kafe për t'a madhru, Allah në zhjelë për t'a muzilu, ma afru së të gjelëvare e jemë në bëti që ka tjetër. Kërëtot dhe i si t'i dhe thotë, e për të shumë me dhikë kërë përfëndar e t'i kafe, për përfëndar në përrendimin e t'ilë dhe dhe e majromit dhe në marishtë dhe me dikafi dhe me komplikimin, kursa i si dhe ka vendosë më hi, dhe thotë vetëm një orë apo dhe orë, e fillon të dikafi në kurë jam mërmeni dhe pas taj të fundon kurë jam mërmeni. Në marishtë dhe që pas interesant, që i dikafi, nështë dhe jetë obo dinamikja dhe pushe dhe mëksit, kushka këse njëzë një shumë tjena për puna, për jam mërë njësë të sanë të njësë ka është në gullë të zonë të desë e ka vdek, e ka praktiku në sunat, dhe ka ju në i dikafi. Në marrë është ati të të gjithë smutit me hi, dhe po bile të bush me hi dhe me nxarë dhe me e praktiku, dhe thot, këtë në sunat pika me shënë. Nëse s'ka mund si me hi dhe dit, atë e të thot për të rëllohë me hi në të në minuta dhe të do të në rëpër të canume. Nërsa i që nuk ka mund si me hi dhe i dikaf, a i preferua që me ishë kështu, dhe thot, dhe e me gjami, dhe thot, me lëzumran, me po të dua, me po të dikër, nga se fëtishtë e tijë është prej shpërbimëve që i ka se Allah vëllë dhe Muhammed A.S. Kërëtore në cili e prej namazën dhe namazën tjetër, ka shumë një ma dështuar. Dhe ka argumentojnë shumë fjallë për Muhammed A.S. Për shumë fjallë e Burejës, e po aditin që ka të mënë e Burejës, e që ka shumë Bukhari dhe muslimi, thëtë e të bulë Allah, e le dhullu kumë ala, ma e këtë Allah u pijin në khataja, wa jërë fërë pijin në rëgjatë. A të shumë të uzoj disa punë që nëse i kërën e ato punë, Allah u pija falë që natë, dhe ju angritë pozitët në dunjanë në ahiratë, i thamë shumë të bela e rësë Allah, po dhe të të bulë Allah u shqishonë, pa për nga me sa në isme u mundu u ala në kjeri, prej shkoj që të falë Allah u që natë, edhe të ingritë pozitët e duho është, me nërcu abdesin që atëve kur është pas fështiri për ty, kur është maftoft, me nërcu abdesin, kur je i smut, me mundu me nërcu abdesin, kur s'ki mund si nërta, shumë me nërcu abdesin, me mundu me nërcu, me nërcu dhët, nërcimi abdesin momentet e fështira, momentet kritike, ose dhe që Allahu, me t'i fajnë nga, edhe me t'i ngre gradët e larta. O këtë dhe t'u në khafa, khuta i në meselit, aje që t'i ngre gradët e zotin, dunjata në herë. Edhe Allah t'i falë për mesaj gjërë është hapat e shpesh që i bon t'i me shku në gjami. Në shdo hap që e bon t'u shku në gjami, Allah më pasë më gjenë, për thotë t'a falë gjëra. Në shdo hap që e shku në gjami, Allah më gre, gratë të lartë në gjenet në ti, subhanu më talë. Pasaj u vëndë t'i dhërë, sëllë t'i bërë të sëllë. Edhe normalisht, pritja namazin të në namaz, për sëllëm që Allah më t'i falë gjëra, edhe me t'i grit gratat nesë për ati që lëvarë. Dhe të do të pejgamberi a.s. për sëmë ka hadith në Burejës, el melaike të salli ala ahdiku ma dame fi smi musallam, el edhi salafi, ma dame ju ndith, dhe kur Allah ma fri lehu, Allah ma rrham. Dhe të pejgamberi a sëmë, melaike të Allah të zëmëgjel, qënë salavate, apo, kërkojnë një shtifar të Allah të zëmëgjel, të zëmë që një mëra, kërkojnë doa për personet i cili është në gjami, edhe në malish, personet i cili e prejt namazin të namazin tjetër, Mojnë doa me lejme për të duke thënë Allah më fërbu, Allah më arhamu, po Allah falja dhirohet, po Allah më shirojen. Dhe aje që preferuat, që të rap pak kushe më, kuptuat dhe që me në shku punë e kanë mështirë, dhe më sëndë që shumë herët, është pas faljes e namazës e sabahut, kanë qesë unë e të pikamit e sëndësëram, me lejnë gjamin,
Dhe dua, dhe po dhikër, me nëzumërën dhe i kulli në dhikër. Ta së tonë gjemi i përshomë me isi thotë. E në nëbija sallallahu a sallam, kene i da sallat e fajtë, djele se fi musalleha të atë në nga shëmë shumë. Dhe të pejgamberi sallam, kër e ka falë farës ka namazë së sabahot. Edhe namazën, edhe shë namazënit, ka qëndru në gjami. Dhe thotë dhe i sa ka një dhikër. E pasaj të thotë, ku që i ka falë për e kate, dhe ku shë përnë të ka falë pejgamberi sallam, e ka shkëllimin e haqit pilot edhe umërës pilot. Mi për të kështë mund të me thonë, kolaj për asë, që të kanë qeshë, shmime u shumë fejt, po vejë njëse sa pojë me falë në gjemi e në Ramazan, po rritë dhe zëtë një dhjëllë, po falë në avazë në afinë, po mëri dhëla, po mëri dhikër, e të me pasaj, masinë e dhjëllët, do thotë, pretë, ka të vekës mundët e me dhejë njënë, që të i falë të rekuatë, dhe të me sa, kë njëri që ka një, vetëm një ditë në gjemi, këtë forë, po që kose me kërë një haqë pëllot dhe një umë në pëllot. Qëllimi të është se rapi, shpëllimi, me për nëse të leki kërë i haqën, në dhe thë që mund është me shpërbu haqën, vetëm me lejnë në gjemi. Pra është problem është për qëllim, shpëllimi se rapi, të cilën e ka me do së pahë vëzërën dhe dhe të qëllim që me i josh njerëzit, me lejnë sa ma shumë gjemi. Me i josh njerëzit që ata me i rinë zemrën e tyre me gjemi, që edhe kur dhanën me gjemi, që ka përdo në amazin, zemrën e tyre është e lidhën për gjemi. Për të asyje, pejgamberi sa shkoi për 7 persona do të jetë një në Allah ose gjë, por do të jetë poshtë të gjykimit, poshtë se ti. Njëri për të rrosh, ala jo, qal hu ma la hu bi mesaj. Njëri i cili ka pas zemër e lidhur për xhamin, e kërkon forcën, shkon pun, po ende në zemër ti është dashuria për xhamin dhe dëshira për të shkuar pra në xhamin së bin Allah subhanahu wa taala. Kuptohet ai se ka vendos, do thotë në kryket, sunet për pejgamberin sa sa, normalisht duhet me krye ashtu siç ka porosit të dhura Allahut, me qenë larg gjunaheve, larg besedat të dëkota, me lëzëru me e përmen Allahu azze wa xhel, nga se qëllimi i kapit është me u lidh me Zotin xhelal. Nëse ka thonë pejgamberi sa, e hakul biyadi ila Allah masajduha, wa afdalu biyadi ila Allah aswaquha. Vendet më dashur të Allahu azze wa xhel tokë, jonë ato vendet të cilat dhe thot përmend të Allahu azze wa xhel, apo është një xhami të Zotit Gjendëvala. Nësa vendet më të përrejtë që i dhënë Allahu azze wa xhel, jonë dhe thot bazore të cilat bazore shkile një që të Zotit Gjendëvala. Pase Allahu, tha të një hududullahi, felat e atët, felat e kërëmuha. Këtë në krej që e kemë cilë për Allahu, dhe dhe argumente të cilat Allahu i ka obligu për juve, dispozitët të cilat duhet të përmaheni, dispozitët të cilat po amësonë Zotin juaj, pëse me në mësujnjeve, fele të të rëbuha, që na mos me i shkjej të dispozita, që na mos me i dekalu të dispozita, të të tjeshën kufit e Zotit. Andaj, respektoj kufit ka Allah të zauzhektevi, aty ku të kalu Zotit, mos i shkjej ato, edhe mos i dekalu ato kufit, nëse nëse dekalu, edhe shkjejën, kuptuat pasaj pasan dënimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Fala të rëbuha, pasaj dhe këdhali i ubejnë Allahu alati në nasi në alë rëmë në të rëmën. Kështu Allahu asë të qërë, i të regonë argumentën dhe vjeta, u amëson njësë në të argumentën, u ahshamën të fejnë njësë, u amëson të fejnë njësë, pëse të alë rëmë në të rëmën, me të vetë në qëmën që ata të fiksuan sotit, edhe mos të shkjerit këto kondita dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është shëllit në thonë që Allahu azza wa jall e ka bërë obligim edhe agjërimin po dhe ibadet e tjera me të vetëm qëllim që na mos kemi pas nesër arsye për të dalë për Allahu azza wa jall se o Zot, s'kemi pas me nga mërë me në mësu këto regula, s'kejtë mund të një libër që e lorë për të mësu rrugën e drejtë për të mësu këto regula, dhe se dhe si Allahu azza wa jall që Allahu o me kërme më atimin e hëtë në bazë rasullë. Nuk e kemi të rrua Allahut asë një popull, asë një vend, dhe thotë nëse nuk kemi të rrua të ata para prakisht, dhe thotë të i gamer tonin për të jamësu atyre rrugën e drejtë, për të jamësu atyre rrugën e Allahut subhanu ta'ala, o imi në umë edhe të tile e falafia në dhirë. Nuk ka pas të Allahut dhe të popull, që s'ka pas të i gamer për të jamësu atyre fejnë e Zotë Gjendëvala. Për të asuje, parë prezentime që Zotë i ka dërgu më shumë që 158.000 pejgamber me të vetë në qëllim që mi medisu njerëzit, me të vetë në qëllim që mi të regu një ju që ki një mojë për shpallje, ki një mojë për pejgamber, ki një mojë për libër,
binor qëllor, me të vetëm që me për ta kuptu drejt atë shfarë për konsumit për teje, edhe për ta kuptu drejt se atë shfarë në ndalon Allahu subhanahu wa taala për me vepru atë. Prej çështjeve që ka thënë dhe gjithashtu, është prej dobive se Allahu azza wa jalla na ka mësuar në këtë ajet, kedhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Allahu subhanahu wa taala kështu i sqaron dispozitat për njerëzit që ata t'i ruan ato dispozitave dhe mos i shikojnë ato. Njeri cili nuk ka dije, nuk di me kërujt ndalesin e Zotit. Njeri cili nuk ka dije, nuk di me i kryo obligime e Zotit. Me qka bën kejto e njete, me qka kryo kejto e porosin, me qka e rëgosh nga këto nga ndalesa me dije. Ata i duesh pa gjithë me ditë. Për të suja Allah, për fa'lem, ennehu, la ilaha illa Allah. Dije se nuk ka të adhuruar me të drejtë për sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, ajetet e para që ka zbrit në shpellën e Allahut, në të surës Alaq, 5 ajetet e para. Për çka kanë ardhur ajete? Allahu akbar, Allahu akbar. Kanë ardhur ajete pra për të treguar njerëzve që dija është adhurimi i parë i veçantë. Që ka kërkuar Allahu azza wa jalla që për shkak se i dije, Allahu ka dërguar melekët Xhibril e Isra në shpellën e Allahut por të tregu për jam e zanë që me dje në një shtjartë, me dje e një Zotit tonë, me dje e arbojsh në dalesën e Zotit, me dje i kryë obligimet e Zotit, me dje e njës për para, me dje avancosh. Me plët vetë ka të në shafiru, nëse vendi ku jeton, vendi ku fërmën tonë, është vetë që nuk ka njërë dijes, qofë dijes e tarë, qofë dijes e mëcore, lërgohë nga i vërë nga se nga i vërë nuk ka më reqetë. Për shkak se Zotit e ka të dhune me shqicën, në ka të dhune me Zotit me intelekt shëndosh, me dhije nga kërjes e tjera të përqushë në tërkash, apo dhe edhe i sejtë. Andaj të kemë në mëgjim që s'pa ku mi mësu disa parime fetare dhe në u pajis me këtë dhije, për të cilën dhije do të pyrësh për Allah për pasë të dhije, nëse nuk je interesu për të, edhe nëse nuk je pajis për të, nga se nuk ka shumë, ti mësosh që elementarët së me fjerë nuk të shumë të, jërë klienta, jërë të kapshme, edhe Allah për pasë e shef në ju që nuk e ka ngarku njeri u njështë të mundësime që a i një ka dhe nuk e ngarku, e ka ngarku njeri u me të qka që një së mund të përbalojnë. Nga sa Allahu është i budë, Allahu është i mëshirëshëm, është më katë fales, është më mëshirë gjigante. Qka në do kjo? A do të që krejto një kime për në vim i Allahu i cili është i budë, i cili është i dashur, i cili është i afrë me të ti, i cili në ato neve, dhe i cili nuk ka që një në të por në gjithatë, kundër të të gjërave, gjenë njerë që e kundështojnë këtë realitet, gjenë njerë që rëzdojnë me përnë këtë realitet, edhe me të rizikit i pasenës të gjithëvala, i ndëshkojnë ata, me jetë zyrë këtë një, e na i letë punë, ma dhe talë dhe prata se që ka i kërë. Gjithar të përëmësime që i kanë zekë, djetarën nga këto ajete të agjimit, është edhe se besimtari në çdo kohë duhet të qenë i veçantë nga të tjerët. Mos më mundu çdo gjë që është haram me vepru. Mos më mundu çdo gjë që nuk është haram me vepru. Nga se nuk ka kohë njeriu i veçantë. Njeriu që din për shkak të kohës që nuk ka kohë çdo gjë më pranon. Andaj angazhimi me gjërat që nuk kanë shumë vlerë, privon automatikisht nga gjërat që kanë vlerë. Dhe kjo do shkon në shumë praktika në jetën e përditshme. Ne zonë mall që mund të shkojmë në shkollë apo në فسألت تشكى من الله ورحمة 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 ال